Këtu vetëm unë kam mbetur. Vjen shtatori për 69. Ti me kë jeton këtu? Unë bashkëshorten kam. Fëmijët janë larguar? Fëmijët janë larguar, rritën martuan. Mire me sa blegtori, pensionist jemi. Ka pas përpara shumë familje? Kemi qenë 32 familje. 32 në këtë lagje? 32 familje në këtë lagje, në fillim të sistemit pas 91-shit, filluan të largoheshin dhe mbeta unë tani fund. Vetëm një? Vetëm një. Në, në fshatin Beqaraj, Ka qenë 72 familje, kanë mbetur 4 familje. Kur kanë ikë më shumë masive, dhe më mas 90-ës apo nga 2000 e ca? Po thoj se aty në fillimin e 91 deri në 2000, 2000, po thoj se. Thoj se vitet 2000 u boshatisën. Edhe 3-4 familje këtu, një tjetër aty në Beqaraj. Edhe ata po, gjetën kushte, shkuan. Ne që s'kemi kushte, kemi mbetur këtu. Ti ke mbetur se s'ke ku të shkosh? Se s'kam ku shkoj. Sa e vështirë është ti ashtu se je dhe vetëm? Vështirë është, po mbijetojmë. Mbijetojmë, se s'kemi ku vemi.